Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Ma vodhën jetën, Lediana reagon pas largimit të saj dhe më pas bën veprimin e papritur. Lediana Prenga u bë kryefjala e mediave rosë të dielën pasi njoftoi largimin e saj nga përputhen me paralajmërime të forta, duke thënë se nëse akuzojnë edhe një herë për burrin në Belgjik, do e paguajnë shtrenjtë. Pas kësaj, ish konkurentja ka reaguar me një mesazh të fshehur për të gjithë. Në TikTok, ajo ka publikuar një video nga dritarja një hoteli në Bregdet, ku në sfond dëgjohet një fragment i këngës së Angela Peristerit, Ata. Na hodhën hel me gënjeshtra, ata e dinin mirë se sa të deshta. Ata më vodhën jetën mua, jeta ishin sytë tu. Thot teksti i baladës, që duket si një mesazh i pastër për ata që shkatëruan romancën e Ledianës me Mevlanin me gënjeshtrat e tyre. Por pasi e publikoi videon, Lediana bëri veprimin e papritur, duket se për një arsye të caktuar, ajo është penduar dhe e ka fshirë sërish postimin.